Shqipëria rëndithë në dërvendet që kanë para një rritit të lartë të qëmimeve të bukës në Europë, duke ja te kaluar me satare së bashkimit e Europianë. Si pasin stat, indeksi i qëmimeve të konsumit për gushtin 2022 për bukën dhe drithrat ishte 20.4%. Shqipëria renditet e të 12 vjeta në Europë për ritmin e lartë në shtërëntim të bukës, vendi unë ka konsumin më të lartë të bukës në Europë, një tërguës i varfërisë të popullësis që i ka drithrat ushimin bazë. Shpenzime nominale për bukën dhe drithra si përqindje e prodhimit të brënqë bruto ishin 4.8% në vitin 2020, më të lartët në Europë. Mesatare vendeve kandidate dhe potenciale kandidate për jashtuar të dhe Kosovën është 3% e gëtë të shumë më e lartë se mesatarja për 1.3% e 27 vendeve të bashkimit e Europianë. Në vlerë absolut dhe shpenzimet mesatare për banor për bukët drithra janë 220 euro në vit, më të lartët në rajonë së bashku me malin e zidë 266 euro. Nivellin më të ullët në rajon e ka e Macedonia 157 euro e më pas Serbia 164 euro. Vendet e zhvilluar është më shumë për frim për këtë produkt pasi është më ishtë trend, por për shkak të të ardhurave të larta a i nuk rëndonë në gjepat e tyre.